Përshëndetje të nderuar shikues të televizionit të shtatë, ju flas drejt për drejt nga studio numër 1 e televizionit, pra studio emisionit frontal, ku kemi përgatitur shumë informacione në kuadër të kësaj magazine informative, mirë po siç e dini pjesë së saj janë edhe biseda në studio, mirë po edhe lidhje direkte. Sot janë arrestuar dy zyrtarë të lartë të televizisë vetëvendosje, madje njëri ka qenë edhe kandidat për deputet i këtij subjekti politik, mirë po është arrestuar për shkak se në cilësinë e ish nënkryetarit të komunës së Mitrovicës ka kryer vepra të cilat dyshohen se janë korruptive, për këtë arsye është arrestuar madje gjatë bastisjes në shtëpinë e tij janë gjetur 60.000 euro. Dhe për këtë arsye në pjesën e dytë të misionit frontal do të kemi një lidhje direkte me një antar televizisë vetëvendosje nga komuna e Mitrovicës, i cili dikur ka qenë kritik me udhëheqjen e kësaj komune, pra në udhëheqjen e Agim Batirit, mirë po tash do të flasim me Fatmir Hasanin edhe për atë se çfarë mendon për arrestimin e numrit 2 të Mitrovicës, pra në kohën kur Agim Batiri ishte kryetar i komunës së Mitrovicës. Nesër po ashtu është paralajmëruar edhe një protestë që do të pritet të mbahet në orën 18, pra në mbrëmje këtu në sheshin kryesor të Prishtinës, ku ata të cilët janë në mbështetje të vlerave të luftës së ushtrisë qlirimtare të Kosovës do të dalin të protestojnë kundër asaj se çfarë kanë dëgjuar dhe koordinimit që ka pasur Mimoza Kusari me ish deputetin e listës sërbe, pra Slavko Simić, ku kanë diskutuar dhe janë marrë vesh sa i përket ligjit për paga dhe pensione, i cili pra i përjashton në këtë rast veteranët e luftës ushtrisë qlirimtare të Kosovës, pra ata do të vazhdojnë të marrin nga 170 euro. Për këtë çështje është diskutuar sot edhe në Partinë Demokratike të Kosovës, madje kanë bajtur një konferencë për shtyp zyrtar të këtij subjekti politik dhe në studion e misionit frontal në pjesën e tretë të misionit për do të jetë Arben Mustafa, koordinator për financa në Partinë Demokratike të Kosovës. Pra, këto janë paralajmërimet që i bëra në kuadër të këtij emisioni që do të keni mundësi që të ndeshni, ndërkohë shkojmë me titujt kryesor. Në ndryshimet për korrupsion arrestohet kryeshefi i Bërlepenci dhe këshilltari ministrit Peci dërgohen në mbajtje për 48 orë. Raja në kuvend, prokuroria interviston Bislimin dhe Muratin, edhe Lushtoku i përgjigjet ftesës. Pas miratimit të ligjit për pagën minimale, nesër protestojnë në mbështetje të veteranëve, thonë se do të kundërshtojnë skandalet e qeverisë. Bëhet seanca e diplomimit të gjeneratës së 58, policisë së Kosovës i bashkon 419 kandidatë kadet të rinj. Ta në titujt kryesor, mirë po ne kemi shumë informacione në kuadër të kësaj magazine informative të cilin po e nisim pra me një aksion të policisë, në sigurisht në bashkëpunim me prokurorinë e shtetit dhe arrestimin e dy zyrtarëve të lartë të televizijës vetëvendose. Njëri prej tyre aktualisht është kryeshef i Bërlepencit, mirë po ai ka qenë edhe nën kryetari i komunës së Mitrovicës në kohën kur këtë komunë udhëheqte televizia vetëvendosje e po ashtu ka qenë edhe kandidat për deputet nga ky subjekt politik. Kurse tjetri aktualisht ka qenë këshilltar i ministrit të policisë Faton Peci e po ashtu edhe kandidat në zgjedhjet pra nga lëvizja vetëvendosje. Këta të dy janë arrestuar me dyshimet për keqpërdorim në kohën kur kanë qenë pra në udhëheqje të komunës së Mitrovicës dhe gjatë bastisjes në përpunat e tyre janë gjetur para të thata 60.000 euro. Se kush është ai, kryeministri Albin Kurti ishte i bindur se e dinin të gjithë. Por këtë të premte doli në panjë, një anë tjetër ishte nën kryetarit të Mitrovicës së Jugut nga radhët e televizisë vetëvendosje Faruk Mujka. Tashmë kryeshefi i Bërlepencit po dyshohet se pozitat e tij i shfrytëzoi me qëllim të përfitimit të dobisë kundërligjshme pasurore. Nën këto dyshime, institucionet e drejtësisë u vunë në aksion. Shtëpia Faruk Mujkës u bastis. Bashkë me të, edhe ajo e këshilltarit të ministrit Faton Peci, Hysen Muzliukaj, i cili në kohën kur po dyshohet për korrupsion ka qenë drejtar në komunën e Mitrovicës. Gjatë bastisjes në shtëpinë e Mujkës u konfiskuan 60.000 euro. Krejt këto dyshime ndërlidhen me aktivitetin e Mujkës në kohën që kishte pozita udhëhecëse në komunën e Mitrovicës së Jugut.
Për veprimtari të tilla, pritet të vërtetohet përfshirja e tij, por mos interesimi për diskutimet rreth çështjeve komunale shpesh nuk i interesonin. Dytë dyshuarit do të qëndrojnë në paraburgim për 28 orë. Ndërkaq pas këtij aksioni, ministri i Bujqësisë Faton Peci e ka liruar nga detyra këshilltarin e tij Muzli Ukajin. Prokuroria Speciale Republikës së Kosovës thotë se hetimet kanë filluar qysh në maj të 2022-s. Pra, vazhdojmë emisionin frontal me informacionet të tjera dhe flasim për një protest të veteranve të luftës e ushtrisë lindarë të Kosovës, pra protest të cilën e mbështet organizata veteranve të luftës e ushtrisë lindarë të Kosovës, mirë po është organizuar nga të tjerat dhe ne i sërpite që ke protest të mbahet me pra në orën 18. Ndërkohë gjithë kjo protest ka rezultuar si, pra, si pasoj e një komunikimi që është ka dalur dhe është bërë publik i shefës e grupit parlamentar televizijës vetëvendosje Mimoza Kusare me Slavko Simi, që dhe gjatë kësaj bisede për post tjerash, Mimoza Kusari shihet duke u koordinuar me listën sërbe për pagën minimale, pra që prekte veteranët e luftës ushtrisë lindarë të Kosovës. Mirë po, kjo komunikim i Mimoza Kusarit me Slavko Simić ka irrituar të gjithë ata të cilët kanë besuar që realisht kjo komunikim me Slevizjes vetëvendosje dhe listës sërbe dhe Milan Radojčić nuk do të ndodhë. E sidomos për këtë pjesën e luftës i ka prekur ata të cilët ka qenë pjesë e luftës e ushtrisë lindarë të Kosovës. E pjesë e kësaj lufte kanë qenë edhe disa deputet të cilët janë pjesë e grupit parlamentar televizijës vetëvendosje. Për këtë arsye, televizioni të shtat ka tentuar që të bisedoj me ta për të pyetur se si janë ndjerë kur e kanë parë dhe kanë kuptuar se shefja e tyre në grupin parlamentar televizijës vetëvendosje komunikon me Slavko Simić e po ashtu edhe me Milan Radojčić. Biseda të shefës së grupit parlamentar televizijës vetëvendosje me antarin e listës serbe dolën para disa ditësh. Por edhe pas kësaj periudhe të ralla ishin komentet e deputetëve të pushtetit për të gjitha ato. Një të tillë nuk e kanë as edhe për bashkëbisedimin e Mimoza Kusari Liles me Slavko Simić, ku prekën veteranët e luftës. Si Dugolli, edhe bashkëpartiaku tjetër Hysen Dërmishi, i cili në vitin 1998 ju bashkua ushtrisë çlirimtare të Kosovës, u mundua të shmanget pyetjes së televizionit. Deputeti për rëndë Kosovës, Lëmëzajnës, Minister, po kontaktone, gjyre dhe media të televizion të ndoshë jo më. Arsye tim krejt tjetër, por të më zdojnë përgjigje, ka ishi burgosri politik Hydajet Hyseni, gjithashtu deputet nga mazhëranca. Është gjëcuar gjitha, nuk kam të plot, dhe nuk duhet në mësohëm, pasët informohëm saktet. Komend nuk ishte as antari i LVV-s, Emrosh Gjemajli, ishte sekretari përgjithshëm i Lëvizjes Popullore të Kosovës. Këtë sërpuna, jo këto e s'ka provëm kjo kërgjajq. Në audio incizimet, Kusari Lila Simić bëhet ditur se shefja grupit më të madh parlamentar ka realizuar biseda me Milan Radojčićin, i cili ka flet arrest të lëshuar nga policia Kosovës dhe është në listën e zezë të SBA-s. Dhe pikrisht publikimi i kësaj bisede ka qenë njëra prej shumë arsyeve që është thirrur një protestë për ditën e nesërme, pra në mbrojtje të vlerave të ushtrisë lindarë të Kosovës, në mbrojtje të veteranëve të cilët kanë luftuar për lirinë e Kosovës, kurse shteti i tyre u jep ka 170 euro rrogë. Për këtë arsye sot organizata veteranëve të luftës së ushtrisë lindarë të Kosovës janë të buar në një takim dhe kanë marrë vendim që i bashkohen organizimet për protestën që do të mbahet nesër. Rusia i mori disa vendime. Spori për t'i kundërshu këto gjëra që i ka bo qeveria, jo vetëm ndaj neve, por që po mundohet që t'i shkel të gjithë, qoftë me sindikatat që ka shpall luftën më herët, qoftë me mediat, qoftë me shtresat e ndryshme të shoqërisë, natyrisht që ne të organizohemi, mobilizohemi që ta kundërshtojmë. Rusia mori vendim që me qenë së është thirë, si që ne jemi të informuar nga shoqëria civile një protest nesër në orën 18, si organizata dalë nga lufta, ne e mbështesim si protest dhe kërkojmë që të morim pjesë njerëzit sa më masovikisht. Derisa ne të bëhemi gati se jemi duke përgatitur edhe ne protestat tona. Po ashtu, kryesia mori vendim
që sot mundemi qoft me 5 veta, qoft me 10 veta, apo me sa veta, sa do që jemi aty, ti pengojmë çdo seancë të kuvendit Kosovës. Kur ata i kanë seancat, ne të dalim aty që të mos i lejojmë që ti mbo. Lëvizja vetëvendosja ose pushteti nuk mund të kaloj atë ligj pa listën serbe. Dhe kemi ditë që janë dakardu, kanë komuniku dhe janë dakardu që të heqin veteran të luftës, janë dakardu pra vetëvendosja me listën serbe për të heqin veteran nga poga minimale, sepse si e kanë votu ligjin, lexim parë që i heq veteran nga poga minimale, lista serbe ka lëshu sallë dhe natyrisht që vetë vetive kemi ditë që kanë qenë dakorduar gjatë që po dëshmohet edhe me këto përgjimet e kësaj aferes që spëquat drama. Dhe me thonë këta kanë qenë shumë heret të koordinuar për t'i luftu veterant e luftës ushtrisë qlimtarë të Kosovës. Për të kuptuar se si do të shkojë kjo organizim, cila do të jetë mbështetja që do t'ja jep organizata veteranëve të luftës ushtrisë qlimtarë të Kosovës. Mirë po edhe se si janë ndjerë veteranët e luftës ushtrisë qlimtarë të Kosovës në momentin kur e kanë parë këtë komunikim që shefja e grupit parlamentar televizijës vetëvendosje ka pasur me Slavko Simić, pra ku është diskutuar pikërisht me deputetin serb për pagën minimale, e cila nuk do t'i foste pra në këtë pagë edhe veteranët e luftës ushtrisë qlimtarë të Kosovës. Do të kemi një lidhje direkte me Emin Ljatin, që është kryetar i organizatës së veteranëve të luftës ushtrisë qlimtare të Kosovës, pra Dega në Skënderaj, po ashtu nga kjo pozitë është edhe antari kryesisë së organizatës së veteranëve të luftës ushtrisë qlimtare të Kosovës, pra Qendra këtu në Prishtinë. Ai bashkë me shumë antarë të tjerë kanë marrë pjesë në këtë mbledhje që është mbajtur sot dhe është marrë vendim që të bashkohen kësaj proteste. Zoti Ljati, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit shumë që pranuat të jeni pjesë emisionit frontal. Ju sot keni marrë vendim që të bashkoheni protestës që është organizuar dhe që do të mbahet nesër. Po, sot e patëm një mbledhje pak pore edhe vendosëm mi mbështetë këtë protestë. Po edhe morëm vendim që njovën që të vjenë, kur të mbahet seanca, na si organizatë, veteranë të luftës dhe si veteranë, mojna një protest kur që atë ditë që të fillon seanca, që do në mojna e seancën parlament, me dollë në mi bloku parlamentet, me smilon deputet, asë me hi, asë mësë me dollë, dhe i rëtë mërina sënimin të urnë. Dhe banë ju, do të blokoni punët e kuvendit Kosovës, duke ju pamundësuar deputetve që të futen? Po, që ashtu e kena ndërmen, që ashtu e mërën vendim, që të atë që të shpollin seancën, që komu mojtë seanca, mi bo thire veteranve dhe me dollë mi bloku parlamentin, në ditë në mrinë asynimin të urë, mu më sminoll pretesat. Pse mi bloku jo punën në kuvendit Kosovës? O, me kështore dhe atëm që deputet të unë, me listën sërbska, me në hik për pogët minimale, është more për ata deputet që kanë votu kënë në neve, që poti e këra posë, nga që jena veteran, e invalid, e familit dëshmurës, sët janë aty në parlament, edhe muqu aja pjesë e deputetve, me votu me lisën sërbska, më në hikë neve pe pove minimole që na jenë në ro, ata janë aty sët në parlament, ata zvaranika janë, se ata janë që jenë mësu me morë pore, e urtë more për ta, edhe na kena më mëri qëllimin të unë kësmet në pasbo zhute emër, besoj që të mëra më mëri qëllimin edhe me dhunë kena më bëndë të sene. Edhe me dhunë? Po. Nuk po mjafton dhuna brenda kuvendit Kosovës dhe të përdoret dhuna dhe jashtë kuvendit? Dere so, na kanë anashkalu deputet shqiptor me listën sërbska. Edhe na pse më shmi bo një dhunë për shambull që më mri drejta tëna, kur që na ma shumë s'polimë, veç drejta tëna. Hajde pse se kanë bo listën me shqiptor, po me shkijë. Në regullë burë të ta, kjo është more për ata, 51% votave i kanë, do me thonë 51% votave, do me thonë janë kënëra neve, do me thonë ata janë vote publik që kanë votu ata gjenë aty. Do me thonë nuk është në regullë që, po duke që 51% që do me thonë krojnë e lutë nuk është të edishtë. Po. Qka me ndoni për ata deputet të cilët kanë qenë pjesë e luftës dhe i takojnë grupit parlamentar televizijës vetëvendosje? Ata kanë nga buqin që në fërshota kanë thonë që i kome posë për veterane, për familje të shmurve, për invalid, kome posë mirë qëndje matë mire, matë tana, i kanë rajtë, i kanë shkenjë edhe ata, se ta shkja kanë isë për shambull, po dhonë në dërhejse për jasoj për shambull që i këhumulli,
që u ljek pe i grupit parlamentar, e nuk urnë në regull kjo, për shumë se na jenë aro, ata janë së datë të. Pra... Edhe morën ka 1.600 rrubën. Po. Pra... E më neve më nërë për atuvit nuk urnë në regull. Pra, ju do të blokoni se cilin deputet që të nëtonë të futët në kuvendin e Kosovës, apo ndë një grup caktuar të deputetve? Gote, vedime, kena murë që këtë grupet, këtë par deputet, do me thonë mësë milion me hi, asë opozitën mësë milion me hi, me mojtë sa onë sa ty, se ata edhe opozita pak e kofuet, se u duhë ma herët, dje rosti që në duhe dhe për shkëmë, mirë ka bo të kanë duhe, blikë të shko me modhe, ka vy kërë miratu lizin në herën në porë, që u shku në lëndzimin në porë, që u shku, që atër ka vy me ragu këta opozita mja vjik mikrofonat për atu, dhe më zmilon me votu his, edhe ta shapeti kanë tratu se para dy dite e kanë hje këtë lizin, më smicu në parlament, kërë e ndollë, ta opozita që ndollë për jashtë, e kanë shtije dhe kanë votu në dyqysh si Tinza, dhe me lisën sërës ka kjo është morë për ata qëtëtor aty që e kanë votu. Nuk e dini se keni pas harës të takoni me ndonjerin ose të bisedoni me ndonjerin prej deputetve që e kanë miratuar këtë projekt ligjë? Dhe s'kena pos kontakt, nuk kena pos me këta që e kanë votu, nuk kena pos kontakt, me këta tjertë kena pos kontakt, po asë ta s'deshën të më nadhon përgjegje. Një takim eventual me Mimoza Akusarin, cilat do t'ishte kërkesa që ju do t'a kenit edhe si kryetari veteranëve të Skënderajt, por edhe si ish ushtari UÇK-s? Aja është mirë me dhonë dërheqe se i ka thy veteranët dhe vlerat të luftës, i ka thy jë pak për shumë i ka thy, dhe të uzgërdi ma të shkohën, të uzgërdi ta markemanja e ko se bepë, aja dhëtë me dhonë dërheqe dhe me kërku folje publikisht dhe më së më dukas në televizor. Po, jena likë pak nga veteranët, anë pak jena likë se ato dhëtë më ngrejë shrakë në për asfalt dhe të asesëm e është nga të në tukë. Po jena ligë tru, se me dollë, aja me thonë është për neve, aja është morre. Ndoshta nuk është mirë të kemi deklaratat të tila, kemi parasysh një zonjë, një deputetë e kuvendit e Kosovës. Po, dera tyne nuk vje morre, me në nësmu neve. Pse me në orë morre neve me full? Po, nevoj me në orë morre. Atyne morre s'pive në asë neve, morre së zëtë me në orë. Po, jo, kjo është pak... Kjo fjallur është pak në nënkuptonë dhe nëzitje të urejtis, ndoshta nuk do të ta mendojme e as të thejmë një gjëtë të tilë. Dërmë në orë puna me posë këtë zuhë të urejtis, ka pak i edhe me vëpru krejtë. Uroj që të mos ndodhë diqka e tilë... Ishola e presidentja, nuk e miratëm këtë lidhë, e këthen apet, se ko mund t'i mu këthi apet, mos më miratu presidentja, e mi këthi e mu rëgullu, qërë në kohije, së shqiptarë, se më folë, urtris lëmëtarët Kosovës, ata janë së datë në parlament, i këzojnë beneficionet, i këzojnë rrugat, i kanë rrugat e mira fërt, edhe neve mëna ashkalu, është morre, edhe mullë mu përmisu, më doshtë. Që zdojnë mu përmisu, edhe na dhëtë me ko pak ma të egeri të rrëse, u banë 24 vite mas lufte, na halan një lisë për bledat të luftës nuk e kemë, edhe ato të që i kena shumë të lëta, edhe me na hjek krejtë, me më të më të kjerë në tomë, me na hjek, kjo është more për ata deputet shqiptarë që a kanë vëtu. A kishtë e sot në bledin e kryesisë organizatës e veteranëve të luftës, a kishtë e ndonjë antarë të kryesisë i cili ishte kondër organizimit e kësaj proteste? Jëtë tonë një në koper, edhe tonë një në konë për me bo pak ma dëndshme. Ndoshta kjo thirrja për dhunë, nuk besoj që është mirë ta mendojmë edhe ta themi aq më tepër në një paraqitje publike këtu në televizion. Jena lodh, do më thonë që dy vite që e morë pushtetin Albini, asë një cent nuk e ka qitë invalide për proteza që do të më rehabilitu proteza e konve, durve, do më thonë jenë me të invalide mjerim, jenë me të familit dhe shmurve të mjerim, jenë me të veteran të mjerim. Edhe është morë për ta. Mirë, Emino, në të falenderoj shumë që ishe pjesë emisionit frontal. Nuk e dini se keni diçka që është shtoni për fond, apo... Jo, fajmë dhe shumë. Ishola mbledhën me deputet shqiptar, edhe e këthejnë që du të më komore mirë. Kësoj lutje i bashkuëm edhe unë, të falenderoj shumë që ishe në emisionin frontal, ndërku... Vazhdojmë emisionin frontal me informacionet të tjera, raportuam që në hyrit e këti emisioni për një arrestim që ka ndodhur ndaj dy
ish udhëhecve të komunës së Mitrovicës, njëri ka qenë nënkryetar e tjetri ka qenë drejtor për katastër në këtë komunë dhe për dyshimet, pra me dyshimet që kanë keqpërdorur pozitën e tyre dhe kanë përfituar një vlerë që është kapur në shtëpinë e nënkryetarit të komunës së Mitrovicës, pra një vlerë për 60.000 euro, ndërkohë ka dyshime edhe për të tjera. Për këtë arsye ne do të vazhdojmë në kuadër të këtij misioni, do të kemi një lidhje direkte me një bashkëpunëtor të këtyre dy personave të janë arrestuar, madje ndaj tyre është caktuar edhe masa e ndalimit prej 48 orësh të njëjtit, pra akuzohen për keqpërdorim të detyrës zyrtare. Për çka prokuroria ka njoftuar dhe pas hetimeve që janë ndërmarr, ka ardhur policia e Kosovës për t'i arrestuar dy këta persona dhe për t'i bastisur edhe pronat e tyre, ku në shtëpinë e ish nënkryetarit të komunës së Mitrovicës janë gjetur një shumë parash prej 60.000 euro dhe sigurisht se gjatë hetimeve do të shihet se si janë siguruar këto para dhe se këto para të njëjtat pra janë ndodhen në shtëpinë ose janë gjendur në shtëpinë e nënkryetarit të komunës së Mitrovicës. Tash e kam në lidhje direkt të zotin Fatmir Hasani, antari Degës së Lëvizjes vetëvendosje në Mitrovicë. Zoti Hasani, përshëndetje. Përshëndetje. Falënderoj që pranuat të jeni pjesë e misionit frontal për të diskutuar për arrestimin e dy zyrtarëve të cilët besoj që ju e njeni dhe duke qenë se jeni pjesë e lëvizjes vetëvendosje, keni pasur rast edhe të bashkëpunoni me ta. Po, me Farukun e një përshaf, me një mirë, e një dhe e se më zhjukën, o në një më që di, kër i kom të tukë të lajme sot në përgazeta, o në besoj në papajsin e tyre edhe të parëk mujtës edhe të eshen më zhjukës, on nuk e di nga kanë rrjedh këto për mua arrestua, për mua investigu, po asësi nuk besoj, unë besoj që ka diçka këtu, është dhe kjo krejt është diçka politike mes PDP-s kontër vetëvendosjes. Por realisht dyshimet ekzistojnë, pra janë të bazuara dyshimet sipas prokurisë gjithmonë për shkak se bëhet fjalë për një pronë të komunës së Mitrovicës, e cila nga pronë publike është kthyer në pronë private dhe me vendim pra i është dhënë një qytetari sigurisht nga komuna e Mitrovicës. Po atëherë shumë prona janë kthyer pej mas lufte nga publike në private. Nuk do me thona e që është diçka korupcion, për i kanë dimu e qytetarëve të Mitrovicës, mund me thonë qaja, se diçka që ka po të një spësoj, asë nga Faruku, asë nga sistemi. Kjo është mendimi e. Por jo, kështu nuk mendon në prokuroria, pra për shkak se ata kanë urdhëruar arrestimin e tyre, bastisjen e shtëpive të tyre, madje në shtëpinë e nënkryetarit të komunës, ish nënkryetarit të komunës e Mitrovicës, kanë gjetë pra 60.000 euro para të gatshme, duke qenë se ju keni bashkëpunuar, pra duke qenë se keni qenë dhe jeni pjesë e lëvizjes vetëvendosje, e keni ditur që zoti Muj ka një pasuri kaq të madhe, sa që 60.000 euro i mban në shtëpi? Po, qëra, 60.000 euro është për muqesh, apo këptan, one 50.000 euro që tash i kom banes, tash me orë mundi që i mu 50.000 euro, dhe më thonë një parëptu, ju nuk është, a i ka posë për nëjë biznes, që kërështë, ose i ka marrë dikur në ua, në këptan për një shështie për nëjë projekt, po kjo është absurde për Kosovë, i ka 60.000 euro, ja kanë gjithë shpeja, është i korruptu, ma ja nuk që ndronë. Kjo është mendimi e në, që në partë të pasë ponitë. Pra, banu gote me orë prokuria dhe policia dhe në shpi ndonë nëse ki 50.000 euro në shpi. Po në jam ndonë, në? Urna? Adhe, në kom polis, anë nuk kam, kam përgjove më shefi, kam gjitha deklarume, edhe këtëra edhe në Kosovë. Po, për me mbind mu, që e ki këto para në banes, a ka mundësi me shfaqë që atë pare të isha, se më ka marrë madhe për me po sasit madhe të pareve? Po në nuk jo, banes për momentin, jam një kafe që e rëta me përshu patë, edhe tash foli për këtë qërtit që ka ndonë, se u merë kesh për në gjovat, ja është absurde për muaj, edhe është besoj që është e vërtet. Po këtër e kur vjetë, nafta, i shef, kur vjetë në Kosovë, së metë mastrialëve. Si i keni siguru punonin në Londër, apo i keni marrë të pare prej Kosovë, i keni qua atje?
Jo, në aktore për nuk Londra, që 20 vjetë jam menager e projekteve dotimet, jo dhe ishe projekte të ishpje, projekte të dërshme. Kam boles gjithashtu punoj si Forex Trader, që ndrëm valuta, ethical hacker e tjera, tjera. Me të gjitha muna me izrëtetu e kja nuk është diçka. Edhe në... Po mu e po më brengohë që se qka është të ndodhë aty e të na, e pse... Pse tash me fillue me mjek një një tjetërin për 6.000 € që i pas kam shpi. Aja është... Nuk që ndronë, taj tjetëra e ka këthy pe i publikën private, pa e ka këthy i ka një mund qytetare, s'po që në diçka të keqe. Unë mendoj, kanë me dojnë papajshme të sëtimi. Bolloj, zdi që e siguran jo parët atje në Londër, po përmen këtu në Kosovë, i pas 50.000 € 60.000 € në banesë, dhe më dhe pa deklaru në këtu diçka ko. Pa shiko ati, mund është mi marë 50.000 € 60.000 € të nëjë shok, dhe mund është e ki për një projekt diçka, nuk është diçka që ke deklaru ti, që shmund është mi deklaru, tash po mi merë për meja 50.000 €, që shmund është më shku mi deklaru, në të kërë, më shku mi thoni, mora 50.000 € për batë mirë, bërë, se po më vim për një projekt, aja nuk qëndronë, në vëptëm, edhe në Kosovë ka, edhe në Kosovë pare, nuk është që s'ka, ka biznese, ka projekte ndryshme, me njerës, jo vetëm me keqë përdërime korupcione, se këto e opozita e mësue, e tash për nërgëzoj neve pa kërgjë, kja nuk qëndronë. Si mund të sigurohen pra 60.000 € dhe më do pa deklaruara, për nga pozita në nënkrytarit e komunës së Mitrovicës, kur dhije që sa është paga e në nënkrytarit e komunës? O që ka, për nështë ta e zvaru ku ka posë edhe projekte tjera, që o merë në projekte tjera, në ndryshme. Nuk e ka posë vetëm në inkom, në i tarë, nga komunë. Nuk do në thonë, ta shumë nuk e dhija, dhe në... Po, 60.000 € është e mështë me një posë, për shamu që mund është me më prëdhe poshë t'i fund për me fillu në e projekt diçka. Nuk janë po 100.000, 200.000, nuk janë dhe 60.000. Po, ose... Diçka e të mdoja. Ose eventualisht... Unë nuk isha qësute, unë e isha qësute për shka tjetër, për kërë ija mundër me akuzuar. A për këto e 60.000, ka përfi këto, ka këto janë trejtë të vishkanë të pojnë fondër në bimë. Ndërko, është arësuar pra ishë në nënkrytari komunës së Mitrovicës, një drejtor i për gjeodozi dhe katastër, mirë po nuk e di këtu në këtë rast, a mund të përshjet edhe ishë nënkrytari komunës Agim Batiri? Ashtë ka, sekretari komunës të eki përgjësin për shdo projekt që të jenë në përdojë. Për shamull edhe normal që anës besoj që ka të shka këtë, mu përshjet asë Agim Batiri e asë para këmujta kjo. Jo e kanë kry punën që aso kanë ditë mas mirë, ashtë që është kanë ditë, nuk dësoj që kokës për të rema korupcion, kjo është vetëm partije që për një e këmë për dëtëve, atë që në të rrënë, në panë shprejë, po më nëjë një zdo mirë me i botë danë vëtë dëndosit, po kja nuk i shkonë, se qytetarë të kanë kuptu ta, e që kanë me në botë danë neve qytetarëve, se vëtë dëndosit kjo si qeverisë mundën me i botë që. Për fond t'ju pës, nuk e di, po mduke t'jeni dëbo përpik, kemi i bo reklam një lokali mëra, pas e për shfaq një... Jo, më bojë për s'ponim. A, që ta. Se edhe pak e kemi problem komunikimin, por po më ndërësën, si po e vlerësën udhëheqjen aktuale të komunës e Mitrovicës? A, okej, well, one qysh e kom po edhe për i fillimi, dhe të dreamë, za nuk ka posë dëshirë për në ardhe kretarë Mitrovica, i ka posë dëshirë më bëhë kretarë i Partijë Demokratike, me nimi jemës, atë jo ka një luftë e mrenshme, qëto që tash na pëja shohëm shere, një luftë e mrenshme e PDK-së, kështë me konë kretarë i PDK-së. Kjo dhe dreamë, za nuk është interesumë sa personë, për me kryjë diçka në Mitrovicë, ose për qëtarë të Mitrovicës, e pej që u orë nuk ka asë një ndryshim. Për kontra se auditori thua që nuk e di përsak, po edhe auditori diçka ka atë, atë jenë Kosovë për qeverisjën e tina, një projekt, një donacion kjerë që ja ku më siguru shkollës mjekësis, që disa mujë është në përkërërime në komunën është u bo pranë, e lere mo projekte tjera, vetëm nuk është qysh kanë ka... Nuk është qysh kena menua që mundet me bërë diçka e Bedri Hamza. Njerësht edhe përkesari, e tomë që është të qyshe ka gjonë në antipatiri, që është të omet Mitrovica, po që s'ka ndërshet. Po,
Mirë, zotë Hasani, ju falenderoj shumë që ishit pjesë e misionit frontal, ju pres nga Lundra, ju pres një fotografi nga Banesa me ato parat, që ju se keni problem të shfaqni dhe të tregoni që i keni. Falenderit shumë. Ishim në lidhje direkte me Fatmir Hasanin, antar i degës së lëvizjes vetëvendosje në Mitrovicë, i cili i doli në mbështetje pra bashkëpartiakëve të tij, duke thënë se është i padrejtë vendimi që ka marrë pra organet e ndjekjes për dy ish zyrtar të lartë pra të komunës Mitrovicës. Ndërkohë flasim për një incident që ka ndodhur një ditë më herët në Kuvendin e Kosovës, ku ka pasur një dhunë fizike në mes deputetëve dhe ministrave të kabinetit qeveritar. Për këtë arsye, prokuroria ka nisë hetimet, madje dhe ka thirrur disa të përfshirë për t'i intervistuar. Në cilësinë të dëmtuarit uftua nga organet e rendit për intervistim, deputeti Mërgim Ljushtaku që të enten u përfshi në përleshjen brenda kuvendit të Kosovës të premten verzionin e tij të asaj që ka ndodhi edhe në prokurorin themelore në Prishtinë. Pas rreth një ore para prokurores, avokati Faton Fetahu bëri të ditur se në çfarë cilësi uftua Ljushtaku. Veprën penale sulm, të cilën prokuroria rastit e ka ngritur ndaj zotit Bislimi dhe në rastin konkret zoti Ljushtaku është në cilësi të dëmtuarit. Fetahu tutje foli për imunitetin që ka Ljushtaku si deputet i kuvendit të Kosovës. Kanë imunitet nga ndjekja penale, nga padit civile, për vendimet dhe veprimet e tyre në kuadër të fushëveprimet e tyre si deputet, që në rrethonat e rastit konkret, veprimi i tij ishte si kundërpërgjigje ndaj skandalit. I njëjti nuk dha detaje nëse prokuroria ka thirrur edhe deputetin tjetër të PDK-s, Hajdar Beqa. Mënyrë të veçantë si avokati i zotit Ljushtaku, për raste të tjera do të flasim sigurisht edhe me komunikata nga grupi parlamentar dhe nga Partia Demokratike. Ju përshëndes. Ndërkohë Ljushtaku nuk pranoi të japë qëndrim rreth asaj që ka ndodhi. Sipas burimeve të shtatë për intervistim, është thirrë edhe zëvendës kryeministri Besnik Bislimi e ministri Ekuran Murati. Ndërkohë për intervistim është thirrë edhe deputeti i PDK-s Bekim Haxhiu.